Deri në fund të tremujorit të parë të vitit 2009, vendi ynë do të ketë një sistem modern adresash. Por qytetarët kjo zëvendës ministri i Brendshëm Ferdinand Poni ka kërkuar nga krerët e njësive bashkiake që të dorëzojnë deri në fund të shtatorit të gjitha të dhënat që do të përdoren për hartimin e sistemit të adresave në të gjithë vendin. Gjatë takimit me krerët e njësive vendore, zëvendës ministri i Brendshëm ju ka paraqitur materialet filmike ajrore mbi bastës së cilave do të punohet. Kemi në dorë një material shumë të vlefshëm, siç është materiali i filmimit ajror, ortofoto, që do të na lejoj të punojmë së pari për adresimin e pjesëve të territorit publik. Ajo do të ndiqet nga grupi i dytë i madh i punës, që është numërtimi i ndërtesave, dhe do të evidentohet pastaj dhe me popullimin e çdo ndërtese dhe krijimin e regjistrit të plotë adresave, ose janë planifikuar të mbarojnë brenda 3-4 muaj të tjerë në vitin 2009, dhe pastaj që do të pasojnë nga puna e përditshme për përditësimin e sistemit të adresave në Shqipëri. Zyrat e urbanistikës dhe grupet e punës do të referohen të dhënave që do të marrin nga 65 bashki në të gjithë vendin.